do bëja një do falenderoj për insertin në lidhje me një lloj paralelizmi që kishte bër. Kryeredaktori juaj. Klajd Gorica, po. Po, më pëlqeu shumë. Edhe që kishte zgjedhur jo vetëm fotot e lustruara, po edhe fotot e palustruara. Mua më pëlqen shumë që të prezantohem edhe në më të vërtetën time. Sigurisht, mbasi unë në më të errët time, po në të vërtetën time të përditshme nuk pëlqejnë filtrat. Dhe po kështu edhe Romir. Romir është akoma më i vërtet se sa unë. Ka një herë dhe fotot shëmtuar. Po pse, po këshu ja mund. I bën më rrash ti për para, i photoshopon që ti bësh të shëmtuara, besoj. Jo, jo, ashtu jam, ashtu jam. Në fakt, do sjell në vëmendje një album të hershëm të Romirit. Romiri është arkivisti i familjes sonë, do të praktikisht unë nuk bja asgjë. Ja një rol e gjetëm.